Bismillahirrahmanirrahim. Allahu na falendrojm, salavat e selamet pejgamberit ja dërgojm. Sot nxans do të mësoj me lehen Allahut për respektimin dhe vlerën e mësusit. Ju e dini kujt i thuhet mësus? Mësus është ai person i cili ty të mëson diçka. Duke fillu prej nanës edhe babës, që të mësojnë kur je i vogël, para se me shku në shkollë, të mësojnë dosane. Pastaj, mësus është, ai mësusi që të mësojnë klasën e parë, derin të katërën ose derin të katërën. Pastaj, prej të pesës, fillojnë mësusat më ba ma shumë. Edhe me të mësojnë me të nda landët. E deri, kur ta kryen kretë shkollën, fakultete, magistraturë, doktoraturë, qaj person që të mësojnë ty, ose qata persona janë mësusat e tu. Duni me ditë se Allahu Gjeleshanuhu i ka dhon vler titullit mësus. I ka dhon pozit titullit mësus. Edhe ju asesin nuk ban nuk lejohet që ju me e nënçmu këtë titull, këtë amër. Në momentin dikush që të bat mësus, me një farfor me ty, ka fitu vler, ka fitu respektet ti, që ti automatikisht të njete nuk du të me harru ati. Edhe kur ta krysh, shkollën. Pse për arsye se dija shumë e rëndësishme. Edhe dijen kush ta mëson, ti ke obligim pastaj me respektu tan jetën. Pa marr parasysh si person ti a e don ajo, për shkak të mësimit që të ka dhon, ti e ke një çfarë borxhi, një çfarë obligimi ndaj ti edhe kur të rritesh. Edhe kur të bësh i madh, kur të bësh i mençëm, kur të bësh i pasur, kur të bësh në pozitë, çdo koftë ti prap para mësuesit tan je i vogël edhe duhet ta respektosh ata. Çka kërkohet prej juve kaq mësuesit. Fillimisht duhet me ditë që Allahu xhaleshanuhu i ka dhënë vlerë dijes, bashkë me dijen i ka dhënë vlerë edhe dietarëve. I ka dhënë vlerë edhe mësuesave. Është një fjalë e Zoti Aliut radhiyallahu anhu i cili thotë kush më mëson një shkron i robrohem atij. Jo i robrohem kuptimin më bë rob, sikurse ata rob përpara në për lufta, por i robrohem do të thonë e respektoj tan jetën ata. E respektoj tan jetën ata. Obligim i ujë ndaj mësusit është që fillimisht me trajtu ato si prindin e ujë të dytë. Si prindin e dytë. Ka do që shifni në rrugë edhe kur ta kryni shkollën, gjithmonë me përshëndet. Me ndëgju edhe me folë për ta veç fjalë të mira. Kur mës me përmen me nënçmim as nërsy, as mas shpinës. Cilat janë disa vrejtje që ju tash si nxënësa në këtë kohën e sodit për i bëni, nështë ajo ju personalisht. Po po i bëjnë nxënësat sikur se ju në përshkolla tjera. E para, nuk e respektojnë, nuk e dojnë mësusin. E dyta, mësusave i ngjesin emra të këqi. Nuk e thirin asë njonin me emnin e vetë, po e thirin me emna nënçmues. Kjo është haram, është haram i madhë. Mësusit me ngjit emën, ose mësusës, që se ka përveç ati emnit që ja kanë gjitë prindi vetë, edhe i ka në dokumenta, emën tjetër shajnë në nënçmimi nuk banë. Këto përbëjnë disa, po kjo është haram, është gjuna i madhë. Ju ndaloj juve nxënësave të mi, ju ndaloj një gjë të tillë. Se Allah ja ka ndalu. Ju veç me thirë me emrat e bukur që aty në e shikan emnin. Në më dhani në gjësit, tjetra këqyrin me nënçmua dhe me folë kesh për ta. Tjetra në momentin që e kryn shkollën edhe nuk ka mësim më me qatë mësus, a i fillën pastaj si kur me e këqyrë me nënçmim. A i tash unë s'kam mësim e kum kry shkollën, me këta kësë mjep mësim, s'munët me mo hakmarë. Këtë dhëtë mësus i menaj tërtë në glasë, menaj tërtë. Nuk gudzen me rajë mësusin. Nuk gudzen me vjedhën landën e ti. Nuk gudzen. Duhet me kon i sinqert kërshim mësusit tanë qashtu që shje kërshim babës edhe nanës. Sepse mësusi është prindi i dyti yti. Nuk gudzan mas shpinës me i bo shaja me dura, me nënçmu ose me nëzirë guhën ose me i bo shaja me gishta, ha? Shaja nënçmimi. Nuk ban. Nuk ban zotin arruj tash pi gabime matë maje që në ti bo dë tri, ju nuk jeni për atyne, a zgudzani më konë, po shkojnë edhe penervozojnë mësusin,
edhe masaj në pe marrin telefonin katines pe, pe inqezojn. Edhe qka përbojnë me qatë video, pja qesin e për internet. Për me kesh njerëzit me, me atë mësus. Ai bon ma ki ka bërtit, bon ma ki u konë nërvaz, ka dal pi vetës vetë, e cë dije, i në sën halë, ja? Edhe ai nërvozot, se në shtetështu e ka prunzosat shpirtin shkretit. Edhe ai është njeri, e ti mu qu, pse ke bon i telefon tash katilis, ma si, adin që ja e mërzit ata, je hup autoritetin, edhe ai pastaj ka fmi, fmi të vetë shojnë, ti e bo sebep, që me kesh kretë dujoja, ku për menën që ki me pa dritë edhe hajrë të Zotit Gjeleshanu, ku mësusim tanë këqyrish me nënë qmo. Veç le ta qete se cilin vete, babës të nënës të në mja bo diko shashto. Veç e kaqë. Ose le ta qete në vete, ty me ta bo nesër dikush. Mu bo të mësus. Njëri për ta mësën, dijen, sanin më të rëndësishëm, sanin më të vlefshëm, e të moqu për pikë qefit, katinës me, e në vend babës është, që ishin që zotë mësusi edhe, edhe në nëqmohet. Po të thot një fjallë mësusi, po edhe nëse të angrej pak veshën, ose pak të prek, për me të eduku, moqu me bo alarm, e me shku, lejmëra mediat dhe policinë, e sanë mësusa e është, e në vend babës, duhet me u respektu mësusi. A kuptum, nuk duhet që mësusat e juj me mu anku, për shamën me thonë, o gjëvallaj, nxënësat që bimësan ti për Zotin, neve s'pën angojnë. Jo mu konë matë edukumit, unë mërzitëm. Unë mërzitëm nëse ndëgjaj që jo s'pë sëllë në mirë me mësusat e juj. Asë si, në nëqmimin nuk ka venë zemrat e juja kërshim mësusave. Edhe ku ta kryu një shkollën, edhe ku të rritnu. Ku të rritnu, vetë këni mi pa dësane, se sa keqë është një i vogël, një që jeti e mësu, jeti a dhonë dijen, jeti u munu për ta, po që vëtë edhe ma shpinës për të bënë ty 100 misane. Nuk banë, ki me kuptu ti, a ma të rëbën të vonë për atë mësusin tanë. Aja është babi dikuja, është njeri dhe aja, ka ndjenja, është të sakrifiku, a disa lodhen mësusat me 20-30 nxënësa, në klasë, aja 20 shambull, klasa tjetër 20, aja tjetëra, shko një banë sa orë, ta një javën, ja qajnë krytë në zansat, njënë një pytje, njënë të abo ato, të banë këta, të që ky s'po mësën, ky po mësën, ky po përlat, aj po vërtet, ky s'po rriort, në koridor po lujnë, mas shpinës po e nënqmojnë, po këqyrin me nqizu, po këqyrin me nervozu, a i ka gajlet e veta, a me mësu, a qka me bo, njëri të lyqe me dal meq. Edhe me shku, ju me nqizu, ka tine, ose me bo a i gara me ta, nuk është e hudhës kja. Edhe për cikrimet vogla, keni kujdes, pse të bërtet mësusi, jo me njerë me shku, thire babën. Ha? Marë baba, aty ka nej babi cili është i pa edukum, edhe shkon për latë me mësusin. Të ka rejpëm. A së të ka banë nëmë, së të ka banë, së të ka rejpë, pale qka me të banë, për para i kanë rej, i kanë tute, edhe në zonësat kanë, se ka dhe e di shprindin që është banki tip nervozë, se në s'ki nevoj mi kalzu për qdo cikrim, mësusim ka bërtit, tash nuk të rejnë mësusat, po edhe sikur pak me të bërtit, aja është mësus yët, ato e kinë vend babës. Edhe pik tjetër, në radhitje, kanë me ngu ma shumë, duhet mas pari me ngu Allahun Gjeleshanu, pastaj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj babën edhe nonën, e në katë, i katërt i me radhë, në këtë radhitje, vjen mësusi. Mësusin duhet me dëgju. Kur nuk dëgjohet baba dhe nona asë mësusi, vetëm një rast nuk dëgjohen. Nëse këshilla ose urni tyne është kunder Allahut, urnit Allahut edhe urnit të pejgamberit së Allahu alaihi wasallam. Normal që s'ka prindë dhe s'ka mësus të mësën ka keqe. Po me thonë, prindi ose mësusi, për shumë me vjedhë ose me pira, ki ti thush jo se baj këta se, a? Kja është kundër Zotit. Ama a ka prindër mësus tila? Absolut nuk ka. Absolut nuk ka. Kuptojeni, mësusat lodhen me juve shumë. A kini me madhon fjallën që kini mingu, kini me respektu, a me mësu, sa të moni me mësu? Me mësu është mirë, shumë me mësu, ma tepër, ama në edukat, së pëtë arrok të rune, së pëtë arrok një landë, po mënu është, po mënu është, së pëtë arrok.
që s'ka dhanë Zotë që aty në qatë. Ama me thonë, s'po muj me najtorët kjo, a është arsuje, s'o arsuje. S'po muj me mësu, mund është me thonë. Ama s'po muj me najtorët, nuk mund me thonë. Ama ebni besën që kini me respektu mësusa të njetën. Ama ebni besën. Kur nuk du me dëgju se nuk ja olejaj, as nuk ja bëj halal, nëse ju nuk i respektani mësusa të juj atje në shkollë. Me mësu thash, sa të mone. Ama me mshelgojnë, me ngu mësusin, me respektu, edhe me nejtë urtë. Absolut në shkollë mësë me bëj ju të lashe. U kuptum këta, besën jepë janë i Allahot prej ku dilni për këtu, kur ma me mësusa të juj mësë me pas asë një problem. Vetëm mi respektu dhe në maksimum. E masaj në flasim, inshallah, dhe për shkollën, që shë mësielën të shkollë, që ka me bo, a me bo dam, a mësë me bo dam, a me, me konsideru shkollën si shpia juj, që shë me rujt, a? Pas tërtin, e tjerë, e tjerë, e tjerë. Allah në falët, Allah ju rujt, edhe ju dhashtë shnetë, dhe inshallah rritën e dhe bohënit.